Të Allahut janë mbi Muhammedin alayhi salatu selam në këtë ditë madhe dhe gjithmonë ne elusim Allahun dhul xhelal që ai ta mëshirojë në fillim Muhammedin alayhi salam, familjen e atij, shokët besnik të Resulullahit dhe mëshira e Allahut dhul xhelal në këtë ditë feste qoftë mbi ne dhe mbi gjithë muslimanët në mbar botën insha Allahu taala. Gjemati ndërushëm sot e gjithë bota islame gëdhijet në fest e cila fest quhet Idul Adha, edhe festa e Fitr Bajramit, edhe festa e Kurban Bajramit në islam vin pas një obligimi që kryhet në këtë feje të madhe. Normal se islami përbohet nga 5 shtylla, ata të cilat i ka përmend Resulullah a.s. në hadith duke thonë: Buniel Islamu ala khams, shahadatan la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimus sala wa atuz zaka wa sawm Ramadan wa hajjul bayti man istata' ilayhi sabila. Në numër 1, shtylla e parë, elementi i parë i kësaj feje është besimi i vetëm në Allahun e plot fuqishëm, i cili nuk pranon rival, i cili nuk pranon shok. Pra Allahu është i gjithë pushtetshëm, vetëm ai meriton të adhurohet, vetëm ai meriton të lavdrohet, dhe çdo krijesë ka nevojë për Allahun, ai s'ka nevojë për askend. Kjo është numër 1, do të thonë shahadeti i njoft në gjuhën popullore. Numër 2, në islam shtylla e dytë që është edhe baza kryesore që ne i lutemi Allahut dhul xhelal, dhe forma më e bukur për t'i lutur Allahut është namazi ose adhurimi 5 herë në ditë, duke ju përgjigjë thirrjes më të bukur hayyalel felah. Hesni në shpëtim, se shpëtimi i krejt njerëzimit është në bindjen dhe adhurimin e Allahut dhul xhelal. Krejt rrugët tjera nuk janë shpëtim, jashtë asë rrugës që ka hartuar Allahut dhul xhelal, ajo është programi i vetëm, shpalja hynore në përmjet krejt pejgamberve, qëftë tek Ademi a.s., tek Nuhu, tek Ibrahimi, tek Salihu, tek Sulejmani, Davudi dhe kështu me radhë, deri tek Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, që deshte Allahu në fund ta shpall programin e fundit, ai është Kurani i Kerim, libri më i madh, fjala më e madhe e shpallme nga Allahu dhul xhelal. Kushti i tretë i Islamit është kushti material, që ka të bëjë me anën materiale, ndarja e pasurisë nga të pasmit që u jepet të varfërve. Edhe ajo ka një kuotë, edhe ajo ka një përqindje, 2-5% nga momenti kur arrej nisabin, kur arrej atë vlerën mrenda vitit që duhet të jepet ose të ndahet nga ne. Kushti 4 është agjërimi i Ramazanit, që normal pas agjërimit të këtij muaji të madh ne e festojmë Fitr Bajramin. Dhe kushti i 5 i Islamit është haxhi, që bin në muajin e 12. Pra ne sot jemi në ditën e 10 të muajit Dhulhijhe, që sot haxhit faktikisht pas rrugtimit, pas luftës më të madhe që e bujnë pa armë, ata duhet të kthehen për t'i gjujt gurët në Mina, të kthehen pastaj në vendin ku jënë të stacionu, dhe pasi jepet lajmi për prerjen e kurbanit, ata lirohen nga ihramet, bojnë një pushim disa dit, një dit ose dy, dhe në fond e kurorzuin haxhin me vizitën e fundit ose që quhet tavafu veda ose tavafi i fundit lamtumirës. Pra, kjo fest vjen pas haxhit, që është një luftë me vetë e xhamatit ndërushëm, është një nga kushtet themelore të islamit, që ndërtohet kjo feje në 5 themelet që ka dashtë Allahu dhul xhelal, se cila nga këta detyra ne e ti përgjigjemi.
Dhe jo rastësisht edhe haxhit në Kabe, por edhe ne që nuk jemi në ata vese, mundohemi që me adhuru Allahun Dhul Gjelal në lloj formash. Me siguri se festa e parë, dhe me thonë festa e Fitr Bajramit, ka të bënë me fillimin e shpaljes së Kur'anit Kerim. Ne shpesher kemi ndëgju, edhe në ardhëmëri do të ndëgju, se piknisja, fillimi i shpaljes së ajeteve të para, që erdhen Muhammed Mustafas në shpellën Hira, nga ana e Gjibrilit a.s. Postieri, meleku më i madh i Allahut Dhul Gjelal, që ka për detyrë ta binë fjalën e Zotit tek njeriu, gjithsisht tek pejgamberët, ai urdhërohet që në netët e Ramazanit, pra në muajin Ramazan, të fillojnë shpallja e fjalës së Allahut Dhul Gjelal. Dhe normal, masi që bëhet takimi i sferave qiellore, takimi asaj që është hyjnore me botën materiale, me njeriun që ta pranojnë këtë program, ne e kemi fest pas agjerimit. Zdo men se ky Kur'an, kjo fjalë e Allahu Dhul Gjelal, intervali kohor e zjatjes së shpalljes së Allahu Dhul Gjelal, mrenda 23 viteve, vazhdon dit pas dite, problem pas problemi, zgjidhje pas zgjidhje, përgjigje pas pytjeve të shumëta që panashtrohen nga opinioni Mekas, Medinas edhe kështu me radhë. Pra, shpalja e Kur'anit Kerim, zbritja e tij në tokë, ka zgjat rrafsh 23 vite. Pra, përfundimi i ajetit që i vjen pejgamberit jon a.s. në aspektin juridik, ku Allahu Dhul Gjelal thotë, sot ne e përsosim, e përfunduim këtë feje, dhe për ju kemi zgjedhur çfarë besimi, çfarë feje, si emërtohet ajo, kjo quhet Islam, në nështrim edhe adhurim vetëm Allahut Dhul Gjelal, jo njeriu, jo gurit, jo putave, jo qenieve tjera, por vetëm krijuesit Allahut Dhul Gjelal. Nëse të tjerët xhamat kanë zgjedhur me i bë adhurim gurit, mujt të vajt, shkojnë edhe vajtojnë, kjo është besimi i tyre. Nëse një palë tjetër ka zgjedhur me adhuru kryqin, edhe njeriu me e bë zot, është besimi atyre. Ka të tjerë që besojnë në kafsh, në shtaz, edhe kështu me radhë, është besimi atyre. Por, besimi i vetëm që Allahu Dhul Gjelal e ka shpallë për ne, edhe e kemi pranuar se është realitet, është me natyrën e njeriu të pastër, korespondon çdo gjë që ka fol Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, është e përshtatshme për ne. Pra, kur të thu la ilaha illallah Muhammedur Resulullah, Allahu është një, përveç ati tjetër nuk ka, krejt krijesat kanë nevojë për Allahu Dhul Gjelal, faktikisht te e liron vetë vetë, nuk i bush rob njeriut, nuk i bush rob materjes, nuk i bush rob kafshës, nuk i bush rob qenjeve tjera, po i bush edhe i robëron vetëm Allahu Dhul Gjelal. Pse? Se te ke nevoj për kryusin, a kryusin s'ka nevoj për kryesa. Pra kjo është natyra e pastër e adhurimit për t'i bua adhurim Allahu Dhul Gjelal. Pra kret ky libër që e përfshi besimin, që e përfshi zeqatin, namazin, agjerimin, haxhin, të drejtat e njerëzive, të drejtën e luftës, të drejtat penale, që ka fol Allahu Dhul Gjelal për krijesa, krijimin e tokës, krijimin e qeve, krijimin e gjallnesave tjera, krejt kjo jënë të shpërndame në 114 sure në Kur'an dhe mbi 6000 ajete. Pra Allahu Dhul Gjelal nuk kalon asnjë send pa mos i sqaru njeriu në Kur'anin Kerim. Që nga fillimi, pra me Ademin a.s. deri tek pejgamberi juën, krejt kjo periud kohore është qaru në Kur'an. Jeta e pejgamberit juën, me thënë faza e dytë, që përshkru Kur'ani përveç shumë sendeve, a i përshkru jetën e pejgamberit a.s. mrenda 23 viteve të misionit ati i pejgamberit. E dyta, dhe e treta, periudha që neve na intereson, masë të e përmi ndoshta,
edhe njerëzive në përgjësi, është e ardhmja e njeriut deri në ditën e kiametit. Pra, kush e sqaron këtë? Vetëm se Allahu dhu gjelal në Kur'an. Pra, të kalumen, të tashmen, edhe të ardhshmen, e ka paraqit Allahu dhu gjelal në Kur'an, që ne të mos gjajmë arsye në ditën e gjykimit. Që ne të mos jemi të arsyshëm, edhe të mos thomi në ditën e kiametit, se on nuk ishje i njoftu. On nuk dinje për këtë program që Allahu dhu gjelal. E, kur jemi të këtë programi Allahut, Allahu si ka sqaru për besimin, për namazin, për zeqatin, për haxhin, për sende tjera, ai ka urdhëruar edhe për sakrificën. Që kjo ditë e mban emrin Eidul Adha, dita e sakrificës, dita e kurbanit, dita e flijimit. Vetë institucioni i kurbanit gjemat, ne e dim edhe krejt muslimanët 2 miliard, edhe maherët, edhe deri në ditën e kiametit, do të sqarohet se sa është e vjetër, sa është njeriu që ka fillu të shkjel mbi tokën e Zotit, nga Ademi a.s. që në atë kohë daton kjo vepër. Pra, në kohën kur dy bita Ademit a.s. patën një problem që nuk kishte zidhje, Allahu dhul gjelal ata i urdhnoi që të presin ka një kurban. Çka është qëllimi i kurbanit? Çka është flijimi? Që të dish se te, nëse veprën e bën për Allahun, ai e pranon. Nëse ke niyet, nëse ke të përzime në vetveten e jote, qëllime të tjera, Allahu dhul gjelal nuk i pranon. Pa ai veprat e jona i vlerëson si pas qëllimit. Nëse ne kemi qëllim të pastër në Allahun dhul gjelal, që veprën ta bëjmë vetëm për Allahun, ajo pranohet. Pra, nga bitë e Ademit, ishte njëri që nuk e bëni veprën në emër të Zotit, kurse tjetëri i nështru, sincerisht dhe me besim të pastër, sakrifikoj për Allahun dhul gjelal një kurban, dhe ajo u pranohet. Pra, kjo zgjidhje ku është? Ky problem ku paraqitet në Kur'anin Kerim? Që Allah në asëqaron shumë bukur, ajo është në surën Maide, edhe në disa ajetet tjera. Vetë ky institucion, kjo vepër për gjemot, do të përsëritet tek Ibrahimi a.s. Krejt pejgamberet që ka nërë të bud, se cëli ka pas një mision, se cëli ka pas një detyrë, pa më varësisht se a ka të bënë me një bashkësi të vogël, ose ndoshta me një popull matë matë. Po si do që, të gjitha ta kanë pas për qëllim që njerëzit t'i udhëzuen në besimin në Allahu dhul gjelal dhe t'i larguen nga besimet e kota. Njën nga këta ishte edhe Ibrahimi a.s. Historia e Ibrahimit është e shpërndame në shumë ajete në Kur'an, edhe një sure në Kur'an e mërtohet me emrin Ibrahim, ku Allahu shumë bukur në Kur'an neve na e sqaron figurën e Ibrahimit a.s. Qysh në fëmiri, si fëmi Allahu dhul gjelal e pregatit Ibrahimin që të metet shembul i sakrificës, shembul i flijimit, se qysh do në tot të apish edhe të bësh një vepër për Allahu dhul gjelal. Në fillim, ai si fëmi bëri studimin e kosmosit, studimin e qiellit, duke pa yllin në fillim, si matë vogël, tha, ky është Zoti. Përfundoi ai, e la, e pa hanën, bëni studim, tha, ky mund tjetë Zoti. Edhe këtë e la, mas i përfundoi, bëni studim mbi diellin, si krijes ma e ndritshme, edhe ma e madhe. Por deri sa edhe ai përfundoi, çka tha Ibrahimi a.s. Krijuesi i im, krijuesi i çdo sendi, që meriton t'i bëhet adhurim, është Allahu dhul gjelal. Se ai nga ka kriju neve dhe ai ka përcaktu detyra normal. Nuk mundet njeriu të përcaktojnë detyra, por detyrat e fejes, detyrat hynore i përcakton madhëria e Allahu dhul gjelal. Vet Ibrahimi atë popull u mundu ta bind me argumente logjike. Në fillim prindin e vet, duke i sqaru prindit vet se nuk adhurohet guri, nuk adhurohet druni,
se s'ke as dëm, as dobi. Allahu meriton që te ti bish në sejdë. Allahu meriton që ati ti falesh. Allahu meriton që për atë të agjërosh. Allahu meriton që për atë të shkosh në haq, të bësh vizit shpejnë e parë në qabe, që në botë të melet në biruzullin të kësor. Nuk ka ndërtejes tjetër e vome në tokën e Zotit, jashta themeleve të para që i ndërtoj Ademi a.s. dhe ajo unë rindërtu me ardjen e Ibrahimit a.s. për të marë formë haxhi me ritualet që i ka sot edhe do të vazhdojnë edhe nesër deri në ditën e kiametit. Po s'do mend gjemar se ky pejgamber që është edhe një nga 5 pejgamberet që janë 5-ja e artë, duke fillu Nuhi a.s., Ibrahimi, Musaj a.s., Isa edhe pejgamberi ju, Muhammed Mustafaja. Këta jenë ulul azëm, 5 pejgamberet që jenë masë të e përmi të përmend në Kur'an. Pse? Për shkak të misionit edhe ngarkesës e detyres që kishen me popullin. Vura e këtyne 5 pejgamberve, kush me e të dvalë, është Muhammedi a.s., është pejgamberi juën, umet ma i dashëm ke Zoti, popull ma i dashëm që e donë Zoti, jemi neje. Pse? Qësh kemi buoni, a kemi ne i dalim pi popull i veqirë? Jo, vetëm se kemi një sen, e te murune nase bil marufi, o te nëhëune anil munker. Thot, ju, jeni njërës që i donë Zoti ma shumë, se urdhnoni për të mirë, edhe ndaloni nga e keqja. Këtë vepër e boni edhe Ibrahimi a.s. Duke u mundu që ati populli ti sqaron besimin e vërtet në Zotin, se këthimi në fund është ke Allahu Dhulxhelal dhe kjo jetë është vetëm një rrugë, është vetëm një udhtim që ka një fillim edhe në fund ka një mbarim me vdekje. Pra, jeta e kësaj bote është vetëm një fazë ku neve në pret jeta pa fund e ahiretit, që e lusim Allahu Dhulxhelal të merituar vendbanimet e të lumturve insha Allahu Teala. Kur jemi ke Ibrahimi a.s. gjemat, është një varg i madh i ajeteve që Allahu Dhulxhelal fol në Kur'anin e Kerim, por ne do të mundohemi disa nga ata të sqarojmë para jush se si ai boni bisjet me prindin e vetë. Në mënyrë logike, a i tentoj të abin prindin e vetë se besimi duhet jetë në Allahun. Pastaj, a i dul në opinion e ndërkombëtarizoj ponën, qështjen, që të marë një horizont ma të gjonë se sa ajo individuale. A i dul ati populli, ja boni të qartë se këta që i adhuroni ju, s'keni as dëm, as dobi. Pastaj, e treta ishte biseda e Ibrahimit a.s. me mretin e asaj kohë, i cili përdori edhe këtu argumentin logik, argumentin mendor, që njëreu ishnosh me mend, me logik e pranon këtë arsye, duke i thanë mretit asaj kohë, Allahu është ai i cili e prijet edhe vdekje. Kur ai se pranoj këtë fenomen, atë Ibrahimi tha, Allahu im që unë i bojë adhurim, edhe do t'i bojnë adhurim i badet njerëzit deri në ditën e kiametit, është aji i cili e lëviz dilin nga lindja në perëndim, nëse te zbeson këtheje nga perëndimi në lindja. Nëse te o njëri i sot, nuk beson në Allahun Dhulxhelal në udhubila, runa sot që mund kjetë edhe ka ndoshta, në 7 miliard njerës ka edhe ateist, ka edhe njerës që spranuen zot, po nëse te spranon Zot, atër urdhno më vdis. Nëse te spranon Zot, urdhno më su smuj. Nëse te spranon Zot, urdhno më su plak. Nëse te spranon Zot, urdhno më fli. Nëse te spranon Zot, kur të vinë Azraili, thuj on zvite. A not kjo? Pra, o njeri, o insan, Allahu që nga fillimi, në surën haqë, jo rastësisht, neve në i përmen Allahu Dhulxhelal fillimin e juaj. Allahu në këtë sure e përmen ndërtimin e qabes, edhe i thot Beitul Atik,
Shpeja ma e vjetër që është ndërtu për t'i bua adhurim Allahu Dhulxhelal është qabja. Se jo ka shumë emna, Bejtul Haram, Bejtul Atik, Kabe, edhe kështu me Bejtullah, edhe kështu me radhë. Po, në surën Haq, një surë që është komplet me 78 ajete, sureja e 22 në Kur'an për ka radhitja, Allahu Dhulxhelal ka mesi i surës, pasi sqaron ritualet për haqin, ai e spjegon shpejnë e vete, që ka fillu me laiken, me ademin, thot Bejtul Atik, shpeja ma e vjetë, ka ndërtu në një para kësaj, jo. Ndërtimi i parë, themelet e para, që i lëvohë në tokën e Zotit, jënë themelet e qabës. Dhe, segmenti i tretë që Allahu Dhulxhelal na fol në surën Haq, është lufta. Subhanallah, të shteni një pin nesh do habitet. Si Allahu Dhulxhelal, neve na i përmen krijimin, që është një rrugë, e dyta, na i përmen ndërtimin, dhe e treta, është lufta, sakrifica, është përpjekja. Çfarë lidhje kanë këta? Xhamati ndërrushë, jeta e juaj në këtë botë është një rrugë e cila si kret odhat në këtë dynjë. Gjoja e parë në odh që noth janë sendet se mund të përzihet. Ka një njerë të përzihet rruga, ka një njerë të përzihet shenjat, ka një njerë të përzihet njerëzit, takon loj loj njerëzish, loj loj mendimesh, loj loj fëtërash, shef loj loj mentaliteti kur te je në rrugë. Pra kjo e fillimi juaj. Allahu Dhulxhelal fillimin e juaj thot o njeri, fillimi juaj është një pejk uji, pastaj te buesh njeri, që e hop ka në njerë realitetin, del në botën ireale, runa zë, haron se si o fillimi juaj edhe si do tjetë fundi jot në fund. Pra në këtë rrugë mos i përzi sendet, po jeto me programin e Allahu Dhulxhelal. Gjoja e dytë, elementi i dytë që mund të hasim në rrugë kur ne ja udhtuim, është sfida. Janë peripeci, janë krejt planet që nuk na shkojnë si duhet. Njerëut ndoshta nuk i shkon plani me vetveten kanëherë. Ai nuk do të idhnohet, po idhnohet. Ai nuk do të mërzitet, po mërzitet. Ai nuk do ndoshta kanë një herë të shprehet keq, po ja që instinktivisht noth edhe kjo. Po, noth të ketë problem me atë të afërmin, noth të ketë një problematik me atë që është largë, edhe kështu me radhë. Pra, në jetë mund të të nodhin lloj-lloj provimesh, lloj-lloj sfidash që te duhet të mos dorëzuesh. Kjo është qëllimi, që njëreu përballë këtyre elementeve të jetës të mos dorëzuhet. Se është në fillim edhe është duke rrugtu, a rruga për kjo Allahu Dhulxhelal është shumë e gjatë. Neve na duket jeta shumë e shkurtër, por ajo është e gjatë nga pikpamja shpirtërore që ti të orientohesh ti bësh adhurim Allahu Dhulxhelal. Dhe asnjëherë mos ta konsiderosh mjaft. Asnjëherë mos thosh se unë thash mrenda ditës se stak firullah 100 herë. Mjaft e kom, jo, thuj ma tepër. Asnjëherë mos thosh se është mjaft të thom në ditët la ilahe illallah Muhammedu Resulullah 1000 herë. Jo, nuk është mjaft. Asnjëherë mos thosh se unë i fala 5 vakte, po ku më dil gjumi natër, nuk ka nevoj të marr abdes. Jo, ka nevoj. Ka nevoj edhe në orët e vona të lidhesh me krijuesin, se është kohë meditimi, o kohë kur te, nëse ke një plan, Allahu Dhulxhelal i përgjigjet lutjes në ata orë të vona. Pra kjo është elementi i parë në këtë sure që Allahu Dhulxhelal në i paraqet. Dhe elementi që neve në has në jetë është përpjekja. A duhet të dorëzohemi xhamat? A duhet ne të thomi mjaft nëse na noth një pengesë? Jo. Për kundrazi, njëri mund të ketë probleme familjare, mund të ketë probleme financiare, mund të ketë probleme shoqërore. Pa atë thomi ne e mjaft, edhe të dorëzuemi, jo xhamat. Për kundrazi, ne e kemi obligim me i bo planet si që i buni Ibrahimi a.s. Për atë shkat thësh, se kjo është pejgamber,
që nuk do të nalet vetëm me takimin me mretin, në mrut, edhe të dorëzohet, por ai do të vazhdojnë për në Palestinë, ai do të vazhdojnë për në Egjipt, ai do të vazhdojnë për në Irak, ai do të vazhdojnë për në Mekë, një pjesë të familjes do të alin, gjo që nuk ishte lirë me elon Haxherin edhe fëmijën e vogël fashje Ismailin a.s. në një vend të pabanu, nuk ishte lirë, ashtu si që nuk është lirë edhe rehat për ne me elon